Me rritjen e temperaturave të stinës, në peshkim shpreh shqetësimi se do të humbin rezervat e peshkut, pasi masat e peshkut ndjekin uret e freskëta më në thellësi të detit. Këtë shqetësim e përcjellën edhe dispeçeri i portit peshkimit, Bujar Bala, i cili pas njohjes me situacionin e mjeteve të dalën e det dhe njoftimit se këtë ditë ka pasur prodhim të mirë me peshk serdeli dhe karkalec, shpreh edhe shqetësimin se temperaturat e ngrohta bëjnë që masat e rezervave detare të peshkut të shtyhen më në thellësi dhe në këtë distancë jo të gjitha anijet e peshkimit kanë kapacitete teknike për të peshkuar në këto thellësira. Si gjithmonë, në sezonin veror ka krizë në zonën e peshkut, sepse edhe peshku largohet, ndjek dhe i temperaturët e veta, i largohet thellësisë. Jo të gjitha anijet kanë autonominë e lundrimit që të shkojnë në ato zona, pra janë anijet vogla që duhet të punojnë jo më lart se 100 metra, 120 metra thellësi, edhe kështu që s'është prodhim. Prodhimi është mbi 300 metra. Është pa mundë, kriza bën vetëm pastaj, sepse është gjitha i turizëm. Bala bën me dije se sot janë rreth 60-70% e peshkatoreve që mund të gjujnë në detë të hapur. Sa një e ka që mund të ndjekin mbi 400 metrë, për shumë? Po, mbi 60% e flotës është aftë lundrojt peshkojnë në të distancë. Pavarësisht nga kjo shifër, shumë anije kanë probleme teknike sot, triparimeve dhe jo të gjitha dalin në det të ditë. Peshkatarët e ndryshëm kanë shpreh shqetësimin në rritje për mungesën e një kantieri detar për riparimin e mjeteve të peshkimit.